Gol në versionin Cristiano Ronaldo. Sulmuesi Shkodran lëshon një siluar nga distanca, duke lënë të palëvizurë vetëm portierin Lika, por dhe të gjithë stadiumin. Duke nisur nga Mireliosa, që kërkonte një kros në zonë. Suk edhe njëherë konfirmon se është I papërmbajtshëm. Jaftë të zgjidhë një sfidë dhe në një goditje të tillë. S'tmos mjaftonte Xhevejir Sukaj, Ilion Lika dhe gjithë Floro Buriçi, bëhet dëshmitar një tjetër super golje. Këtë herë Popovic nuk mendon